Sadiku, çka fitoi Kosova me këtë takim me peshën e madhe? Fitoi pa ko për një moment që nuk qënë dikon me një vend caktum. Dhe kjo është një diçka që... Vetëm ko, blerje kohë. Vetëm blerje kohësh, të cilin, do më thonë, edhe vetë kështu, edhe me dipomdu këtë personalisht, edhe vetë udhëhecia jo nuk është të e ditë ku për i shpia e kohar, për presin me ndru naj udhëheci Lajçako Borelli, apo presin me ndru politika në Amerika, apo presin me ndodhë një diçka tjetër si ndodhë në Ukrajin, po teknikisht blerja e kohës, edhe nëse kjo është ndodhur për atë punë, si ndodhur në Ukrainë, çfarë rosti i luftës në Ukrainë, më mos po ndron diçka në politikat globale. Atje, teknikisht po mos kuptohen se ndodh Kosovë ndonjë Ukrainë. Jo. Po blerja e kohës për një moment më të mirë, që ndoshta është kjo strategji, nuk e di se kur ka më kohë ai moment. Vetëm sa janë realiste se të pritet se do të ndrohen tash edhe Borelli edhe të tjerët, nuk ka asnjë sinjal. Madje po thuhet se as nuk ka garanci as për hesin e masave ndëshkuese. Jo, nuk ka garanci. Edhe aty duhet të më kthy. Blerja e kohës nuk është që po duket që është në anën tonë. Çdo rast që po hapet në botë, tash rasti në Izrael dhe në Palestinë, rasti mund shumë që tash mos ndoshta banalizoj në Tajvan, nuk është që po ndikon pozitivisht në zgjedhjen e problemit. Po sipas çka është dashur të bëj kryeministri Kurti, po flasim për palën tonë në Bruksel. Për të pasur diska me qënësore. Dy gjana cilat njënën e dina, mirë njënën se dina. Kjo që nuk e dina është që po mundemi me tha një tezë që është duke e lujt një loj politike, diplomatike, që po thot po du me nënshkru, duke e di që vëqiqin nuk nënshkruun, edhe kjo mua vetë do shtu kjo osil kështu në për rjetët sociale, edhe me këtë e ka fitu edhe pajtohna me zotin Paçarizi që ka fitu pak në terenin diplomatik me këtë zgjuarsin e tjë se me këtë potez, sepse e ka gjujtat, që themi një patatën e nëzete të Vučić, edhe po pret atje me lëviz diçka. Vetëm Borel nuk po na e një këtë. E vërtet. Si arritur se po thotë dyja palet, po gjejnë arsyet për masesën për palet. Kjo është vetëm një tezë hipotetike që ne po e mendojmë. E vërteta është, ose jo e vërteta, po ajo që ka po e ndëgjojmë, edhe që ka po e shofim, është që Zoti Kurti po e pranon që është në regull ta nënshkruaj këtë marrëveshje. Brenda asaj marrëveshje është një ide që duhet të bëhen të gjitha ato që janë bënë në të shkruame në ohër, që brenda asaj na është asociacioni, zajednica, vetë menaxhimi, thuj çka dush, është një zgjidhje për veriun e Kosovës, të cilën Zoti Kurti e ka kundërshtu. Dhe tash me të cilën Zoti Kurti ka ardhë në pushtet, jo vetëm atë, po ka qenë një prej atyne gjanave të përdona, edhe sot po e thot publikisht që ai po donë me nënshkru. Nuk e di a e ka loj politike, nuk e di në vërtet a në shun, unë se Ermal edhe kom shumë letë me thonë për kësaj tavlinë, jam kunder në shkimit të kësaj marveshje. Jeni kunder në shkimit? Unë e gjithmonë kam qenë kunder, po është e letë me e thonë në këtë vend, a i besoj që ka shumë atë fështirë. Edhe pse është njohja formale, si po i referohet që po thotë Zoti Raci. Po njohja formale nuk është. De facto, se jo formale. Nuk është njohja formale, edhe njohja de facto pajtona që është diçka shumë pa matun konkretisht. Kështu që i kthena me atë pikën që ai edhe nëse e bon këtë marrëveshje, që mendoj politikisht për momentin për Kosovën mundet me qenë mirë, në zgjedhjet e ardhshme votuesi ka me pas një farë lloj hamendje se çka ka me bo. Sepse nëse kërkon votë edhe njëherë Zoti Kurti me idenë që ka me mrritë një pike caktume ose po e premtoni diçka, nuk e ka mbajtë. Ta rumbullaksuar ju po thoni se i ka zhgënyer votuesit e vetë. I zhdosht me i zhgëny votuesit e vetë nëse e nënshkruan këtë marrëveshje. Nuk po them që marrëveshje e keqe për Kosovën në këtë moment, këtë e thua vetëm si Ermal. Po po thoni se është në shpërputhje me premtimin që ka dhënë para se të vijë në pushtet. Pa tjetër. Zoti Kajtazi, keni, si se përmenda në fillim dhe qëllimisht ju lash në këtë pjesë që të flisni i fundit, ju keni publikuar sot në gazetën online Paparaci një dokument i cili, keni thënë, pra po e shohim edhe këtu, draft statuti për asociacionin komunave me shumicë serbe, keni thënë se i ka disa faqe dhe